Po. Rubrika e radhës për këtë ty. Kujtime të harta. Të shojmë se çfarë ke përzgjedhur për sonte. Po. Mundim këtu. Në fakt, kisha përzgjedhur ose nisha në dilemë për të përzgjedhur disa fotografi. Mund me shumë dashuri të zgjidhjash vitet e arta të shkollës muzikës, një prej kolegëve, miqve dhe shokve kam këtu në band. E të tjera, si këto përgatitjet për doktoraturën e momente tjera të jetës, sidomos publikimin e ditarit tim të luftës në Gjermani në 99-ën, por e nis me këtë fotografi. Në fakt, ju pushini një vajzë të vogël, 11 vjeç e gjysëm, 12 aty diku, sa vajza ime tani, por fiziku im në atë kohë ishte për të dëshiruar. E im të vogël fare, ndryshe nga vajza ime sot. Po shihet që është borë mbrapa me, diku duhet këtë qenë në dhjetori, 98-ës. Jam me një uniform të ushtrisë qlirimtare të Kosovës veshur, mund t'ja ke marrë ndonjërit prej pjestarve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës të zonës operative të Nerodimes, dhe ju mendoni qëfar kërkonte një vajzë vogël në 98-ën, një vajzë Prizreni, me të gjitha kushtet dhe mundësit në dispozicion në një zonë lufte. Cila është përgjigja? Është një kujtim që jo vetëm nuk do t'a haroj kur, por e them për herë të parë. Kam diskutuar me shumë pak njerëz në jetën time, madje kur ja kam thënë dhe bashkëshortit tim që po, unë jam ajo aty, nuk më ka besuar. Por prindit e mi ka një pjesë të veçantë në këta histori. Kam bartur shumë para për të bler armatim për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Kjo voglushe? Kjo voglushe këtu ka qenë e mbushur mrenda me para. Indimoja babit tim që ka qenë pjesë e logistikës ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Dhe kam bërë për 3-4 herë në minimum këtë gjë. Një guerilla se e vogël. Një guerilla se një shpirt revolucionari që se di atë do të mund të fare. Në asë një mënyrë nuk do të mund të alejoja fëmijëve të mi sot. Por popullu im ka kaluar në rrethana dhe epokat dhe periudat të jashtëzakonshme, mos u përsërit shinkurma. Rrethanat na diktojnë edhe si të mendojmë. Sot nuk mund të mendojmë, por atë kohë ishte krejtësisht e zakonshme, prandaj të përgëzojmë. Faleminderit që e ndave me ne këtë moment, ka shtë veçantë. Këtu janë, jo kujtime, këta janë thesarët e jetësime. Është Molosja, vajza ime e madhe, Folea, vajza ime dytë, dhe Bardi, është djali. 12, 10 dhe 3 vjeqe gjysëm. Janë diamantët e mi, nuk ka në jetë diçka si, ose absolute, nuk ka dashuri më absolute, më të bukur, më thelbësore, më me rënjë, më të ëmbël si sa dashuria e nënës për fëmijët e vetë. Këta janë sytë e mi, këta janë vetë jeta ime, por rriten mirë farë zotit, natyrisht këta kanë një fëmijëri ndryshe nga mami vetë, por jemi në Kosovën e lirë për çka ka kontribuar dhe jati dhe shumë të tjerë në përgjithësi si kompë, duaj që vetëm të kenë lumëturi në jetën e tyre, të rriten, të lumëtur, të bukur si që janë, por shini që sytë e tyre janë lumej rëmbyës që më rëmbejnë në gjithë kohë dhe përplasen me sytë e mi gjithmonë, ndaj kohën më të çmuar, kohën të pa rezerv, 24 orë, për ata do t'i pja jetën time për këta thesarë. Oke. Një pjesë krimtarisë time, po shohim në ekran disa prej librave të mi. Etje në pritje është i fundit që u publikua në Shkurt, Ujvare Deur para ca kohësh, e Mos ma prekni Kosovën time është libri im i parë në bashkautorësi me vllani, publikuar në marsin, në 7 marsin e vitit 1997, në rrethana lufte, në rrethana të jashtëzakonshme, e kujtoj me shumë nostalgji promovimin e ati libri kur policia serbe në rrinte të dera edhe në bënte presion që të përfundon të përurimi i librit. Por unë isha fëmiu i parë, respektivisht unë dhe vllaj, Albesiani ishim fëmit e parë që botonim në atë periudhë kohore dhe kjo libër është pas shpërndar në shumë kopje gjithandej
titulli ka qenë shumë shumë nxitës dhe për rrethanat e kohës dhe fotografia po ashtu e kopertinës. Janë vetëm 4, por në total i kam 10 libra të botuar, 7 janë autorial dhe 3 të tjerë në bashkautorsi. Pjesën e krimtarisë e kam shumë për pasion dhe shkruaj vazhdueshëm. Më ka humbur elektronikisht në mënyrë të mallkuese një skelet romani që e kam pas gati dhe një tjetër përmbledhje me poezi para një kohë dhe u pata dëshpëru shumë, por tjert i kam ravazi. Përndryshe, e ndava këtë pjesë për të thënë që është një tjetër anë e imja. Libri i parafundit më është botuar në Frëngjish nga Le Armatan, një shtëpi prestigjioze botuese, po pres të botuam dhe në italisht dhe po ashtu jam botuar dhe në Amerikë nga Jali Fat Publishing, por mos ma prekni Kosovën time, i publikuar e i botuar me poezi atë dashurie kryesisht fëminore, por ne s'kishim fëmiri shumë në atë periud kohore, gjithmonë ishte e lidhur dhe me situatën, është një kujtim absolutisht i artë dhe një gjerdan në atë vargun e bukur që do më përcjell besoj me këtë janë vargjet që do të na i shkëpusje neve këtu sot? Sot këtu? Mm. Për ta bërë pak më relaksuese, se mjaft me luftë e me britma. Okay. Zgjedh diçka për dashurinë? Okej. Okay. Për dashurinë, sepse kjo është ndjenja e bukur, sublimja. Edhe po na duhet. Edhe po na duhet. Po na duhet. A dal atje? Apo prej këtu? Jo, mundesh edhe për aty, mirë po mund përcjell besoj maestro Visari apo... Maestro? Po besoj një instrumentat. Shokuit i shkollës së muzikës, apo? Një gedur që atë. Gedur. Gedur, e letë. E mirë se janë duke u përlarë një dy persona këtu të varguim, të këproza ime. Okay. Eshte shkëputur nga jetja në pritje, nga libri fundit. I nxorre shpirtin dashuris. O ti, mik, që më rri me armë të koka, armë me baru të lagur e të lodhur pa gravitacion. Të shosi hije që mund t'jesh shpejt kriti pa dukshëm mes kësa jetje përvluse që të bënë si flus kësa puni e të largon gjdo dit nga rënja. Thonë se pranverat janë plot jet, bile thonë se embrionet më të dritëzuar, a më qumë shtore lindin pikrish në këtë stin, harimi qoftë. Unë mas peshon tënde të mëkatit me gjëmat e mija të trishtuar a ditnet dhe pambarim. I fshehe frikshëm gurët rokullues që të morën të atë pjetën atëherë kur më spaku e prisje. Kur ishe duke dëfryer shthushëm, pabesisht mbi trajtën timet palëkundur, që krejt i dha e sy nuk pat. Loja burre grua prishet nga verbimi i shpirtit, nga gënjeshtra e tonelat shekuish. E ti? Ti nuk ishe vetëm aq, oh, syprina ime e deformuar. Shkove për të jepshit, u përhumbe frikshëm dhe shpërfaqe stërkeqjen. Alketa, faleminderit shumë. Faleminderit, mund të vazhdoni Duart Rokitin për anketën. Faleminderit shumë. Mund të vini vetë.